Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Sot është e mërkurë në orën 21 të mbrëmjes, si zakonisht nisim emisionin Dyra në Radio Televizionin Adrianet. Kam kënaqësinë që gjithmonë në këtë emision të ftoj emra të shquar të cilët kanë dhënë kontribute në fusha të caktuara të jetës zhvillimore në qytetin e Durrësit, por edhe jo vetëm, e ndërkohë që të ndaj një bisedë me një mësuese, me një arsimtare e cila me përkushtimin dhe angazhimin e saj dhe dashurinë shumë të madhe për nxënësit ka dhënë dije në shkolla të caktuara qytetit të Durrësit. Mbrëmjen e sotme do të zhvilloj një bisedë me mësuesen Lumturi Dyrmyshi Dollaku, e cila tashmë ka dalë në pension, por gjithsesi mbetet sërish mësuesja e shumë brezave të cilët kanë kaluar nga mësim nxënja e dhënë prej saj. Kënaqësi t'ju kemi në studio, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Dhe shumë faleminderit për ftesën në mbrëmje. Kënaqësia është e gjitha jona, mësuese Lumturi, ndërkohë që, siç e tham, ju tashmë jemi në pension, por shumë nxënës, të cilët ju i keni arsimuar nëpër shkollat e qytetit, ju njohin shumë mirë, por për gjithë teleshikuesit që na ndjekin në këto momente, një profil tuaj, kush është zonja Lumturi Dyrmyshi Dollaku? Vjen nga një familje e mesme, me prindër të arsimuar, një familje madhe, që e kemi dashur arsimin, dhe që prindër tanë janë treguar gjithë një të kujdeshëm të na drejtojnë në rrugët e duhura të jetës. Kam lindur në Durrës, jam rritur në Durrës dhe jam martuar po në Durrës. E dashuroj si qytet, e dua shumë, e adhuroj. Dhe kam mbaruar shkollën fillore, ka pas qenë 29 nëntori. Më pas në shkollën 10 korriku, shkollën 8 vjeçare. Dhe shkollën e mesme, kena infrashri i Durrës. Kam vazhduar shkollën e lartë për degën gjuhë letërsi në Universitetin e Tiranës, cilën e kam mbaruar në 1975. Sigurisht, unë si nxënëse kam adhuruar letërsinë, por mësuesia erdhi jo me dëshirën time. Megjithatë, unë jam e kënaqur me atë çfarë kam bërë në jetë, edhe me detyrën dhe atë punën time të mësueses. Fillimisht kam filluar punë në fshatrat e Mancës, një shkollë 8 vjeçare, ku kam qëndruar gati 5 vjet. Më pas, kam vazhduar punën në shkollën 16 shtatori Shijak, në shkollën e mesme 16 shtatori Shijak, dhe mbas viteve 90, kam ardhur në qytetin e Durrësit, në shkollën Nain Frashi të mesme, ku kam mbaruar dhe vetë mesmen. Dhe isha jeshtë zakonisht e knaqur që kthehesha në shkollën e rinis. Kam dy vajza, bashkëshortin që edhe ata e kam në zanatin tim, në mësuesis. Vajzat janë rritur, sigurisht, kanë ndjekur shkollën. Njëra përmjekës stomatologe dhe tjetra ekonomiste financë. Jo për mësuesi. Jo, as njëra për mësuesi. Me gjithse, unë kam pasur shumë dëshirë që vërtet të merë të njëra profesion e mësuesis. Nuk ka rëndësi çfarë dege, dega le ta zgjidhin vetë si të donin ato. Por le të ishin mësuese. Mua më ka pëlqyer puna ime. Vazhdimisht. E keni filluar shumë herët profesionin e arsimtares, besoj, si që tatë në Mancë dhe në Shijak, a ka patur vështirësi atyre për të shkuar atje, për të arsimuar ato breza që gjetët si në shkollën 8 vjeçare, ashtu dhe në të mesme më pas? Në fakt, në baset, këto të rejat nuk do të besojnë, por unë nisë isha në 5 mëngjezit nga Durrësi, për të filluar mësimin në 8 e gjysëm, sa atyre në Mancë shatë, kur në Mancë ku isha unë armatë, mësimi fillon të në 8 e gjysëm në atë ko. Shpesher me makinat rastit, dhe bile një ngjarje që më ka ngelu në mëndje, bëshu i silë si fushkuqes për në Durrës, edhe ishte prishur rruga në sukët. Ishte një tufë vajza shtreja, që me ndonim tani si do shkojmë në shkollë. Në mëndje nuk në shkonte të këtheshim në Durrës, ku kishim mundësi me autobus të këtheshim.
do hipnim autobusit të Durrësit, deri në Shijak, nga Shijaku në Suk, dhe nga Sukthi, çfarë makine të gjenim për të vajtur në shkollë. Mirë po, që prishu rrugat dhe nuk kalon të asë një makinë. Zdini çfarë të bënim, ku të shkonim. Dhe si përfundim e vendosim të do shkojmë në këmbë. Dhe arritëm në shkollë në orën 10 para dite, kur nxënësin 10 e gjysëm, kur nxënësit kishim dalë në pushimin e madhë. Mendo, shkolla mbushur me nxënës, ato të qeshurat e gazmoret e tyre, edhe në mësuset të raskapitura. Edhe shkonim për të bërë mësimin, kur drejtori shkollës, në vënd që të thoshte, po ju si erdhët, tha, tani 10 në mësim, ne kishim 5 vjetë që ustonim bashkë, kishim një tre vajzat reja, edhe që se kishim lënë një ditë në mësimit, asë me arsy shëndetësore, jo. Edhe nga bëri shumë për shtypje dhe bili, thashon, po pse, nga dërgove ti, thash, në i makinë për të nga marrë, edhe nuk erdhëm, kishë dalë, thë nga mamisi. Pse dhe atë rrugë, thash, që ta bënim, se ne dilim nga sukthi, sukth, kull, mans, minjerë, për të vajtu në armathë, se ishte nga krau ishmit, fshati ku punoja unë. I erdi shumë keqë dhe ta ju jeni pap ditë punë, sot ta mund t'ikë në shtëpi. Pam njëra tjetër në këshu, se s'na i mojë mëndjat në ndodhe këshu, me mendimi që do në thoshe, shisa mirë mësuset, erdhëm, sakritikuan në këmbë. A i na përzuri para syvet në zënze dhe u të mundjem keqë. Kolegët e tjerë pasaj i folën, faktikishë. Mos i shikonin në zënsit, mos i binte autoriteti drejtorit. Por e tha fjallën dhe nuk e nëzirte do të më të dytë fjallë. Që që ne u këthyën e këmë prapë dhe në sukës. Kujtim shumë breslë në sky, për dhe isa. Ka bërdua një pak, se temi. Jo, kemi bërdur. Gota. Po në shkollën në Infrashri, zonja Lumturi, sa vite keni dhënë mësim aty, pasi keni ardhur në Durrës? Bi 16 vjetë. Bi 16 vjetë, po. Këna i frashri. Vetëm të këna i frashri si shkollë e mesmi këne dhe mësim? Këna imi dhe shkollë e mesmi gjashme shtatorin Shijak. Në Shijak, po. Në Shijak. Dhe me thënë unë pjesë më të mave të punës dhe kam në shkollë të mesme. Në shkollë të mesme. Qëfar konsiderate ndani ju në lidhje me mardhënin që keni patur në dërmjet kolegësh me pjesën tjetër të stafit pedagogik ku keni ushtruar mësimin? Ne ishim darë në departamentë letërësia, matematika, fizika, por me gjitha të kemi pas kolektiv të mirë. Unë falenderoj me gjithë zemër, edhe pa inzire e unë i drejtorit të manzës, por edhe ato e falenderoj shumë. Për gjithë shka. Qoftë dhe për atë ne ishim mësuese sa po darë nga shkolla, kishim nevoj për të mësuar, kishim nevoj dhe për të na thënë se qëfar duhet të bënim, qoftë edhe në mënyrën e komunikimit me prindrit, me nxënësit, me njëri tjetrin, edhe për këtë. Ne vinim nga fakulteti, sigurisht kishim një bagazh të mirë, por kishim nevoj për shumë gjëra. Dhe i falenderoj. Të gjithë kolegët e mi, qoftë në Armath, Mans, qoftë në gjimnazin 6 shtatori, qoftë edhe këja në gjimnazin e Infrashri. Kemi pas mardhënje shumë të mira. Nuk i di sot, nuk mund të them, si që ndronë, po ajo mardhënje humane, ajo dashuri njërzore, duket si kur janë darë njërzit në interesa, unë shopunon ty me vetëm dhe nuk kam që më duhet se që bëhet mbrapa. Por ne kemi qenë shumë të lidhur me njëri tjetëri. Ka qenë fryma kolektive. Në base kemi pasur më shumë frym kolektive dhe në base kemi pasur më shumë vështërsi. Dhe ato si duket nga kanë lidhur më shumë me njëri tjetërin, ajsa ne dinim halet e se i cilit në shkëpi. Dhe nuk ishe që di që do me thënë të pysim sa vini mëngjes, mirë mëngjes, dhe fjallat tjetër, si u bëdjali, po bajza. Po, në mardhën e shumë ngusht e temi qofte dhe shëqërore, qytetare dhe shpirtrore. Apo jo? Po, shumë, shumë ngusht. Zonja Lumturi, mund të nga thoni se cila ka qenë metodika juaj të ushtruarit një orë mësimi me nxënësit dhe sa e afërt keni qenë ju me to? Që t'jemi sinqertë, në 5 vitet e para thash kam pësuar. Po. Sepse vinim nga shkolla, ne kishim bërë praktikë, mësimore, pedagogji, psikologji. Po, ajo mosha e re, 22 vjeqe, që të duket se ke kapur qilin me dorë. Dhe kur shikon për para në zënë, si tua me vete prit, kush jam unë? Unë të pak të ne kam dirë këtë, kush jam unë?
a jam unë ajo që duhet që këta më shikojnë me adhurim, se çfarë nxirr nga goja, që duhet u jap ta mama atë që duhet, atë që kërkohet, jo vetëm nga unë, po atë që kërkohet për këta, si nxënës, a janë të kënaqur këta me atë që unë bëj për ta? Edhe gjithmonë kërkohet bëja më të mirën e mundshme. Fillimisht, të them të drejtën, ka qenë një mësim dhënje, pyet nxënësin, kontrollo detyrat, bëj vërejtjen, pyet në një kështu për të parë se sa në gjendje janë për këtë orë mësimi që do të bësh, edhe pastaj vlerësoje 2-3 nxënës, dhe fillon të shpjegimi, mbushej tabela, më the, të thash, unë kam dhënë gjuhën në 8 vjeçare, e do bëje gjuhën, pastaj të shikoje gjymtyrët, më the, të gjitha gjërat që duheshin për të bërë. Por, ajo që më mungonte në atë kohë, them se ishte bashkë veprimi me nxënësin. Faktikisht më vonë filloa të kuptoja se nxënësi nuk është vetëm subjekti, por është dhe objekti punës tënde. Do me thënë, atë që ka unë duhet bëja, duhet të shikoja sa ishte ai në gjendje të më thithte, sa ishte ai në gjendje të më shikonte mua për atë që ka unë bëja dhe të mendonte për atë çfarë po ne po thoshim në mësim, jo se sa e vështirë, për shkakun kjo nuk e asimiloj dot, por ta asimilonte. Edhe nga që unë thashë që në fillim e kam pas qefë letërsi, isha shumë e dhënë që ku bëja letërsi, harroja ku isha, harroja çfarë isha, edhe shkrisha komplet, kjo sidomos në shkollë të mesme, shkrisha komplet me klasën. Unë nuk mund të them që nuk më pëlqente as kush, po kur e lexoja, duaj që ai nxënësi më vetë mos e thoshte ashtu si e thoshja unë. Edhe të, dhe mbase ose ta thoshte shumë më bukur se ç'e thoshja unë, ta kuptonte ç'ishte letërsia. Të kuptonte dhe i thosha, nuk ka rëndësi, nuk do të pyesin nesër njëri. Cilat janë veprat e Lazgush por Adecit, apo të Ismail Kadares, apo të Dritë Ragollit. Po qëfar mban ti mënd nga jo që ka dhënë mësus janë letërsi, për Ismail Kadaren. Për këtë autor ka i të madhë, të adhurushëm nga unë, por e doja të adhuronin dhe nëzënsit. Pa. Për atë që ishte, për atë që na jepte ne, jo vetëm ne, që na mbushë si intelektual, por dhe për atë që jepte dhe jashtë kombit, kush ishte Kadareja për ne. Kështu që kjo doja të mbetej në mendje nëzënsve. Dhe një nga nëzënset e mija, kam baruar arkitekturë në Itali, është pedagoge atje, pësuse tha, ti qëfar mbaj mund nga ju, tha? Mbaj mund tha që e spjegoj e Dante, në tha, si kur ne kishim parasyve dhe i shikonim në film, tha. Sa kur kam, më kanë bërë, tha, një si testim, tha, dhe më tha për Dante, tha, është ta, pyetje më të bukur se kjo nuk ishte ku të më di, të ma gjenin, sepse tha, të kujtoja, tha, ty me atë emocionin tënë, tha, kur na fusi në botën e ferit, në botën e purgatorit edhe pasaj e tha, në parajs. Edhe kjo ishte ajo që mua më ka të requr, do me thënë, metodat kanë ndryshuar, nuk ishte ma jo mësusja, që ndë në klasë, që kërkon të mungesat, detyrat, edhe më thuaj në një pyetje tek e tuk, edhe pasaj dilte i përgjigju për këta, për këta, për këta. Jo, filloj ndryshuan gjërat, ndryshuan shumë. Aj sa unë nuk ngrija më në tabel. Jo, bas viteve 90 që ndryshuaj, erdhe me një program të ri, ne, a 74, që u esha e, e mas viteve 90, ndryshoj pasaj nxënësit duhet ishte jo vetëm subjekte, por dhe objekti në mësusit në mësim dhënje. Kështu që unë mundoha të bëhesha tamam me ato që kërkon të koha, por ishte shumë e bukur. Sinqerisht them ishte shumë e bukur. Sepse mësusi me dashë me kap nxënësin e kap në çdo moment. Puna është të mos kesh manin për ta kapur, të kesh manin për t'i dhënë diçka të bukur, që a i ta mbajnë mend. E më pëlqente të ndaja periudhat letrare, më pëlqente të ndaja shkrimtarët, poetët. Më pëlqente të bëni ndalimin midis asaj që quhesh prozë poetike, por që ishte dhe poezia. E doja këto koncepte, por jo me dhunë. Kisha qefti më mësoni brënda orës mësimit. Edhe mendova se, mendoj se e kam bërë një gjëtë tjilë. Sepse mua më ka pëlqyer letërsia, ju vetëm që farë jepja në mësim, por dhe që farë kishte, që farë jepesh,
sigurisht, kishim vështirësi tona. Nuk mund të them që e thitha me njëherë letërsinë moderne, se kur pedagogu në fakultet të thotë që Jevtushenko është revizionist, është kapitalist, edhe ti vjen pas të një moment, si që ishte në basë 90-ës, jene u hapëm dhe pamë se shumë gjëra nuk ishin ashtu si që kishim suar, ishin kretë ndryshe. Shikoj që kishe bërë një krim në vetë vete, basë nuk e kisha spjeguar në njërë, se si ishte në programë si mori Jevtushenko, po ndishe vetë në mirë, kur nuk e vlerësoje. Dhe thoshe, sa gabim, e kam lexuar, po jo me atë mendje për ta parë, prit se ka një mendje të artë, ka diçka të veçantë nga çdo shkrimtar tjetër. Ka dhe një gjë që ka hyrë në ndërgjigjen e kombit, ose ka hyrë në ndërgjigjen e personajit, të asaj analizet të brëndshme që bëhet zakonisht në letërsi. Zënja, lumturisë që keni jetuar me letërsin, keni jetuar gjithashtu edhe me arsimin, dhe të gjitha vitet e profesionit tuaj sigurisht janë shumë të çmuara, edhe sot e kësaj dite. Për ju, një mësuesi mirë, i arrirë, dhe që të quhet deri në fund i suksesshëm, cili është, kush është ajo figura ideale e ti? Sigurisht që ne kemi pasur figurat tona të mësuesve tanë të parë. Po. Unë nuk mund të harroj një mësuese të klasës parë, Jovanka Goga, djesë pastë, kruazonjë. Sepse edhe e mbaj mund edhe tani unë kam gjemë një natyrë pak sa e ndrojtur. E ndrojtur. Jo, shume hedhur e shkathët. Mirë pa jo gjende mënyrën e vetë, si të më stimulante, si të më thoshtë një fjalë të mirë, edhe më bënde për shtypje. Sinqerisht, bëhet fjalë për në vitet 57-58. Edhe më thosha, sa e mirë që ka kjo zysha, unë e dua shumë. Edhe ja dëgjoja fjalën, ishte perëndia. Dhe sigurisht nga modelit të tilla dhe të mësuesve të më vonshëm, edhe në 8-vjeçare, edhe në shkollë të mesme, kena një frashi që me shumë respekti i kujtoj mësues të mi padashur të përmend, sepse do më vikej të harrojnë do njërin dhe do më duket sikur do të fyeja. Por të gjithë mësuesit e brezit tonë të viteve 67-70 që kemi mbaruar shkollën e mesme, sinqerisht, i falenderoj nga zemra për gjithë shka kanë bërë. Kanë qënë një model i përkryar për mua. Qoftë edhe mësuesja letërsisë, se po për mund vetëm atë të më falin të tjerët, qoftë Diktere Mustafa Raj, qoftë Dimitër Nina, qoftë Floresha Agjiaj, apo mësues të tjerë, të më falin gjithmonë, por kanë ditur të na japin më të mirën e tyre. E unë, si mësuse, që është e vërteta, kam dashur më shumë se sa, sigurisht, do mësus do të nëzirë nëzënës të shkëllqyër. Por, para shkëllqimit të tyre të notave, kam dashur të nëzirë nëzënës njërës të mirë. Puna e parë, gjatë gjithë kohës kam qënë mësuse kujdestare, ka qënë kemblidhja e parë që bëja me prindrit. I thoshe, unë jam pak natyrë autoritare, në base dhe ashpër, se nuk më ta gjikoj vetën, tani në base më duket vetja, kam qënë shumë e mirë, po jo. Pak dhe ashpër. Me gjitha të, ajo që kam dashur, që ditën që kam dalë mësuse, ka qënë që unë fëmijët në zënësit i shikoja si kur tishin fëmijët e mi, dhe mundohesha që krasë mësimit dhe të edukoheshin. Në shumë drejtime, që dhe mënyrën se si komunikonin, që dhe mënyrën se si flisnin, që dhe mënyrën se si sileshin, që dhe me njëri tjetërin, që dhe mënyrën se si rrimin, kisha të shirë që t'ishin të përkryer në këtë drejtim. Ishin njerës, njerës të dashur, human, dashuria, ka që njëja nga më kryesore që më ka motivuar në punën time, më kryesore. Kështu që ka qenë modeli i të parë tanë dhe sigurisht edhe mësuesët që kisha kolegë që kishte shumë prej tyre që ishin shumë më të qetë nga natyra se unë. Unë kam qenë pak më hedhur. Kishte momente që edhe shpërtheja edhe në klasë. Jo për mësimin. Po. Çuditërisht.
sepse për mësimin isha shumë e durueshme për t'i thënë, po ami zy, po ne do ta mësojmë bashkë. Ç'keni ju gjithçka do të bëjmë bashkë. Kurse isha më tepër për mënyrën se si mund të komunikoni në moment me njëri tjetrin ose kur fyeni njëri tjetrin, kjo më mërzisë shumë, acaronte. Dhe isha gati, do me thonë, të ndëprisja mësimin, dhe ndëprisja kështë raste. Mm-hmm. Dhe thosha, jo, kjo nuk është sjellje. Mua nuk po pëlqen që në një klasë, ku unë të japë mësim, zonësi im të veproj në këto mënyrë. Të mos ketë vëmëndjen. Të mos ketë vëmëndjen. Por dhe të fyej njëri tjetrin. Mm-hmm. Nuk, kjo ishte e padurushme, jana ime. Pa. Mi gjitha të, sigurisht jam. Kam duruar të gjitha, qëfar nuk kam ndodhur. Sidomos po të flasë për vitet mbas 90-s, deri në 92-shin, 93-shin, kemi punuar në kushtet vështira. Mua më kanë hyrë në klasë me motor aty ku jepja mësim nga rruga. Vynte ai nga rruga, hynte në orë të mësimit dhe nxënësit shtangeshin. Dhe ti me qetësim të ndo, ti thoshe, ke një problem? Ke ndonjë që të duhet këtu për ta marrë? Ka ndonjë hall? Kam ardhur me pa zysh. Mirë, shife, ja kjo është klasa. Kurse unë jam zysha, jam mësuesja, mirë? Po iki, po iki. Po mirë, si duash, edhe mund t'ikësh. Çfarë mund të thoshje tjetër? Po. Në atë kohë, sinqerisht, kam parë dhe nxënës me revolver big, bank. Por nuk kam folur. Kam gjetur mënyrën tjetër, jo për t'i thonë që, po, ti ke ardhur me këtë. S'kam shkuar në ndonjëherë në drejtori për ta ankuar, të them që shikoste filan zonës. Por ke punuar vetë tjetër, kam punuar vetë. Mm-hmm. Ose kam shkuar pranë dhe kam thënë, au, kjo është prej lotre, s'është prej vërteti. Edhe i më shifte se, si po duket zysh, si prej lotre. Edhe kështu që, në fjalë vështirësitë të mirën për ta, po, vështirësitë e punës janë gjithmonë të mëdha. Po. Kohët kanë ndryshuar shumë. Kanë ndryshuar patjetër. Un kam thash kam punuar edhe brapa para 5 vjetëve. Është për të ardhur keq për një gjë. Ne prindrit jemi dhënë shumë mbas punës, mbas paras, sigurisht se ajo siguron jetën e fëmijëve, tëndën e të gjitha, dhe kemi harruar edukimin që duhet bëjmë me fëmijët. Nuk ka nevojë që fëmijës t'i thuash ç'ke ti, e ke të hapur rrugën nga unë. Fëmijës mund t'i thuash kaq, dëgjoj se çfarë thuhet në shkollë, në mësim, në të gjitha lëndët, nuk ka rëndësi letërsia, matematika, fizika, kimia, se nuk janë të tërë të prirur as për letërsi, as për kimia, as për fizikë. Po. Janë të rralla ata nxënës që i kanë qejf të gjitha lëndët. Siç kemi qenë dhe ne. Po. Sa dhe ne kemi qenë të gjithanshëm. Kemi preferuar më shumë të eksaktet, më pak këto shoqërorit, por ja që jeta mësolli ke shoqërorë, ja mësolli ke eksakt. Ke eksaktet, po. Që, një pas prirje të caktuara. Prirje të caktuara. Nuk është e thënë që të gjithë janë një lloj. Po. Duhen parë në individualitetin e tyre. Dhe ajo që kam kuptuar ka qenë që duhet parë edhe për të mos prishur ose mos sënuar, më mirë të them, dinjitetin e tyre. Mm-hmm. Sa do të vegjel, fëmijët kanë dinjitet. E basa e kam suar qik më vonë, se fillimet e mija të mësusis, por e kam suar po. Që kanë botën e tyre, dhe sa më afër të qëndrosh, sa më shumë njerëzor të jesh, mm-hmm. jo të umbësh autoritetin, aq më mirë dhe aq më shumë kuptohesh me ta. Mm-hmm. Por sot prindrit thash pak më parë, jepen vetëm mbas asaj që ka një celular djali i X-it, ta ke dhe djali im, ose vajza ime. Kjo kështu vishet pse vajza ime të mos vishet. Tek materialja më shumë. Tek më tepër materiale se sa tek njerëzorja, umania, dashuria. Mm-hmm. Mungon. Unë baj mund që kur spjegoja valja yjeve të Lazgush Paradecit, ose kristal të Ismail Kadares, i thoshe janë zënë gjithmonë, dëgjoni këtu zyshëm, dashuria nuk është një koncept i ngusht, dashuria është koncept i gjërë, shumë i gjërë, me dashuri, në gjithçka që ekziston, gjithçka që na kap syri, gjithçka që ne mendojmë se ka jeta, është dashuri, s'ka se si të ecë të kjo shëqëri njërzore, nësë do kishtë brënda dashurinë.
Dashuri për malet, për pyjet, për fushat, për lumejt, për ditin. Dashuri për tokën. Dhe basa u duke shqudi në njerë, tokën, zyshe, po i thashan tokën, të merë mali. Unë largojmë nga dursi, thoshe dhe më duke se kur ka iku gjysma e shpirtit. Dhe kur këthesha, thoshe, oh, s'ka si dursi. Pse? Po sepse është ajo dashuria që të lidhë. Prindit, dashuri me prindit, respekti që do kemi ndaj tyre. Pa. Gjyshi, gjyshja. Vlaj, motra, shoku, shoqja, edhe pa e njohur, s'ka rëndësi. E kam pas shoqja klasa për shumë prandaj dhe e respektoj. Jo, respekti është për të gjithë, një lloj. Pra i mendoni që duke ja thënë si mësuese këtyre nxënësve, këto gjëra, këto gjëra është pjesë e edukimit dhe formimit të tyre nesër, apo jo? Ju ju referuat pak sa marrëdhënies që duhet sipas jush të ketë prindi me fëmijën e tij. Po sot mësuesi me nxënës, si e shikoni këtë marrëdhënie? Unë them që të mësuesi me nxënësin sot në ditët e sotme. Sot në ditët e sotme nuk është shok për mua. Gjithmonë nisem nga unë. Në cilin kuptim? Unë them më mirë bëhem prind se sa shok me fëmijën. Sepse mësuesi ka autoritetin e tij të parë si mësues. Dhe kur thuaj mësues, ke thënë gjithçka, ke thënë edukim, ke thënë mësim, ke thënë mënyrë të sjellur, ke thënë shumë gjëra me të. Kështu që në nxënësi të shikoj njëherë si figurë mësuesi. Dhe duke të parë figurë mësuesi, sigurisht pastaj do të respektoj për të gjitha dhe do të dëgjoj për të gjitha çfarë do të thuash. Po. Pra, je mësues. Nuk mund të jem shok. Mund ta kem shok në Facebook. Edhe këtë nuk e arrit dot ta kuptoj. E them sinqerisht. Sot un kam pothuajse një pjesë të mirë të nxënësve të mi kam shok. Kam shok në Facebook vërtet. Po sot ata janë bërë burra, janë gjithë e kuadro, janë gjithë që kanë bërë familjet e tyre. Dhe kur ata të regojnë një respekt, do të thotë diçka kam betur nga jo, që unë kam të reguar, kam thënë, kam folur. Pra kështu duhet që edhe sot mësuesit duhet të jetë mbi gjitha mësuesi, figura kryesore, më e mira e mundshme e paraqitjes tek nxënësi. Figura pa. Kryesore. Sigurisht nxënësi do ruaj pozicionin e tij. Sa shumë gjëra kanë ndryshuar. Pa. Duke qenë se mësuesi nuk ka atë të dhënë materiale siç mund ta ketë prindi i nxënësit, se aq kjo është puna që bëj. Pa. Dhe unë vlerësohem për atë që bëj, sigurisht. Nxënësi harron që gjitha unë jap dije. Dhe për të bërë dikushi i do këto dije. Të duhen. Pa. Për të bërë dikushi duhet të jesh njëri në këtë jetë. Për të bërë dikushi duhet të mendosh çfarë ti do të japësh, jo çfarë ti do të kërkosh nga vendi yt, nga shoqëria, qoftë edhe nga familja jote. Po çfarë ti do të japësh në radhë të parë familjes dhe sigurisht pastaj shoqërisë e vendit tënd që ne e quajmë Shqipëri. Pa, shumë drejtë. Zonja Lumturi, ndërkohë për brezin që rritet, për nxënësit që rriten, i shikoni ata më pak të vëmendshëm drejt arsimimit apo e duan arsimin? Si u duket në optikën tuaj? Unë nuk mund të them që janë nxënës që nuk e duan arsimin. Sikur do herë, ka nxënës që e duan, edhe duan të bëhen vërtet njerëz të zot për të dhënë diçka më shumë në jetë. Ka nga ata që kërkojnë ta marrin në mënyra jo të drejta. Pikërisht, u duhet ta mbarojnë sepse ju duhet se u kërkohet nga prindi. Pikërisht. Njëra e para që është më ngul nga prindi. Po. Dhe pastaj për të dalë në shoqëri se shikoj edhe unë, po. E kam një diplomë në xhep. Po. E diploma nuk është gjithçka. Pikërisht këtu do të thënë. Diploma s'është diçka. Mund të marrësh shumë diploma, mund të kesh në xhep të gjitha, por ai jemi njerëz mbi të gjitha. A jemi human? Jemi njerëz, se ndryshe nuk mund të konceptoj zhvillimin e një shoqërie ku njeriu të bëhet ujk për njeriu. S'mundet. Më duket diçka jo normale, të sillemi egërsisht, të sillemi keq, të mos e duam njëri tjetrin, të mos mendoj që ju për t'i zënë vendin, po për t'a ndihmuar të bëhet si unë nëse unë jam i mirë. Nëse unë jam i mirë dhe e di që jam i mirë, të bëhet si unë.
Mirë po jo nuk ndodhë gjithmonë. Unë nuk mund t'i ndajnë nëzënsit në kategorit i sjellëshëm, i pasjellëshëm, sepse kjo ka të bëjë me atë mënyrën se si do të sillemi ne. Nëse unë nuk do dy të mbaj një orë mësimi 40 nëzënës, kemi pas dhe 25 dhe 52 nëzënës në klasë, këna imi. Por në qofë se unë s'do dy të mbaj klasën, shqyna që unë të ta ushtroj këtë profesion, e them sinqerisht. Unë do të kërkoja pastaj që, shiko, më gjeni një profesion tjetër më të përshtatshëm për veten, se kjo nuk më shkon. Do të thonë, unë skandalizohem me rastet kur nxënësit fotografojnë mësuesit në pozicione jo të këndshme, ose kur nxënësit bëjnë rrëmujnë dhe kalojnë me video nxënësit, shikojnë që mësuesi është e ka humbur turuan dhe nuk arrin dot të bëjnë zap nxënësit. Më duket se dënoni nxënësin në këtë rast? Jo, figurën e mësuesit. Jo. Mësuesi, prandaj thashë që mësuesi nuk duhet të jetë shok. Po. Duhet të jetë mësues. Të ketë autoritetin, të ketë autoritetin dhe dinjitetin brenda shkollës. Sepse unë nuk mund të konceptoj një mësues që ti thot, "Hare ti, ala bag." Çfarë pret të bëjë një fëmijë pastaj, mbasi e ke thënë këto fjalë dhe e ke nxjerr nga goja një mësues? Apo kur ka ushtruar dhun? Ose kur ka ushtruar qoftë dhe dhun psikologjike, jo vetëm dhun fizike, po dhe psikologjike. Çfarë pret ti? Pret respekt në ai nxënës? Jo, po ti i pari nuk i dhe të kuptoj që ai duhet të respektuar se është qenie njerëzore. Është i zgjuar, është i mençur, është i ditur. Sigurisht kam bërë një shkollë dhe di diçka më shumë, po dhe ai është i ditur. Dhe ai fëmia i ditur është, aty ku është ulur është i ditur. Ka ardhur për të bërë më i ditur se ç'është. Dhe kjo është detyra jonë. Unë i vë faj mësuesit sot, më shumë se sa nxënësit. Bile, me këto metodat e reja që kanë filluar të zbatohen, u them që prioriteti është i pari ku duhet të ngulim këmbë ke mësuesët e trajnuar dhe të përgatitur. Po. Mësuesi duhet të jetë i përgatitur. Tani ka filluar metoda e re. Po. Tre orë mësimi në javë. Po, në 6. Në ditë, më falë, tre lëndë në 6 orë. Po. Shumë dakord. Si mund të ambushi mësuesi 2 orë mësimi 90 minuta? Nuk mundet? Mundet. Mundet shumë, po do djerës. Do shumë djerës. Nuk flasë për lëndën time, që unë do të bëja këshu. Bile do isha shumë e lumë tërë tisha 90 minuta ora mësimit. Se do të diskutonin nëzënsit, do të diskutoja unë, do të thonim gjërat e reja, do të thonim, ti përsërisim dhe njëra ato që kishim thënë. E nëzënsit, do diskuton të vetë, kur bënte një koment, se thash, letërsia ti e papsira, ka shumë apsira. Dhe ki mundësi që të bëhesh një mësuesi mirë dhe të azotërosh për 90 minuta orën e mësimit. Për 90 minuta. S'kam qëfar të bëjë, si s'ke qëfar të bësh. Ke shumë për të bërë. Sepse ti e di për ditë, kur pyet në zënsin, se ku qalon, qoftë edhe një grupi vogli në zënsve. Unë e kapë, unë e di se ku qalon. Për shumë ajo qalon se nuk di të shprehet qartë. Dhe ti fare mirë mund të thuash që, hajtë tani, do të flasim bashkë, të gjithë, fjala vjen për këtë poezi të X-it ose për këtë fragment të romanit. Si e kupton ti? Këtë, ja këtë vetëm këtë fragment. Nuk duat gjithë, se libri ka 3-4 faqe. As veprën jo, vetëm këtë fragment. Që mësuesit i duket se është më i rëndësishëm. A të rëthuaj, si të duket ty? Si e mendon ti si nxënës? Lexoj një herë, 2, 3, 4, dhe ai do thot fjalin e parë një herë. Njërë tjetë kërë t'i thoshe, jo, më pëlqeo, e shë sa mire dhe këtë? Po, kjo që ndronë. Por, do thuash që ka dhe në një tjetë për të shruar një mendim, dhe shoko do plëcojnë. Mi po do t'i dali frika, do t'i dali ajo ndrojtja, do filloj të shdërvillësoj, do filloj të flasi më shumë, do t'a thot më shumë. Do me thonë, unë mendoj se bëhet mirë, bëhet goxha mirë. Po, do shta nga që ju, keni patur dëshirën të konsumoni shumë qëndrimin pranë nxënësve dhe ju duket diçka shumë e bukur kjo. Ndërkohë, Sonja Lumturi, sa vite keni që keni dalë në pension dhe me si jeni marrë gjatë kësaj kohe që jeni shkëputur arsimit? Në fakt, unë nga arsimi jam shkëputur kam 4 vjet, 5 vjet që jam shkëputur nga arsimi. Me dhimbje. Me shumë dhimbje. Me shumë dhimbje.
se do doja të vazhdoja në arsim, po sigurisht dalin mësues të rinj dhe duhet të ulon vendin aty, nuk jam nga ato që jo po unë jap, unë edhe sot po të më thonë për të dhëmë sim, sinqerisht e jap dhe sot. Ashtu? Po, e jap. E kam me shumë dëshirë, por jam dirë keqë që kam dalë në pension. Sepse në fillim mu duk pak si kur më rabota, se ka mundësi, mu si e mund në shko, sepse shkolla mu bë, pavarësisht se kam qenë një gjimnazhia, ku t'jo këtë dursi, po qoftë edhe në shkollët private ku kam dhe mësim, më duke si një shtëpi e dytë, ku unë gjeja kënajsin, sigurisht lodhje kishte, ndo një herë dhe mërziteshe, a shumë sa thoshe, sa zana të rëndë që është, duke si kur është thjesht, por nuk është aqë thjesht. Por jo, është i bukur, është shumë i bukur. Ta. Vetëm, kur e mendoja që thoshe, po mirë më këta 20 zënës, ke shkolla private, ose 30-20 zënës, ke shtetërorja, të shofin këshu, se që po në thotë këtë tani. Dhe ti po se di qka që vërtet, atyre u intereson, ata të të gjojnë edhe nuk kanë kohë të merren me diçka tjetër. Por aktivizojnë me aty që ti do të thuash, që do të transmitosh, që do t'ja ungulitësh në kokë. Po. Kurse, që e thash e vështirë, qoftë edhe për shoqërinë. Për shkëputjen e kënuar, apo jo? Për shkëputjen, po, për shkëputjen qoftë edhe për shoqërinë. Je më e lidhur, më e zhërnuar me jetën, me problemet, me... Po që dhe me halet e tyre, je shumë e lidhur, edhe mundohesh në një mënyrë o në një tjetër, edhe ti ndimosh, si shtë kanë ndimuar. Po. Se arroj, dua ta përmëndë dhe këta. Mësu se Ana Kovaci në Durrës, në Ndjes Past, një grua zonjë, vërtet fisnike, që qëfar dinte vetë, ose qëfar kishte vetë, donte të ta jepte me shpirt, me atë qëtësin e saj, dhe bile shpesher, kore kujtoj, them, dua ta mam të kem qëtësin e saj. Por thash, unë të shkëputa nga arsimi, e u mora pasaj me fëmitëm. Me një për dhe me mbisa. Pa tjetër, për të shijuar dhe temi edhe atë pjesë po, po, familjes. Mos harroj pjesa e kryesisht e familjes, po. Si bashkëshorte, si nanë, si gjyshe, si vjerë. Me të gjitha detyrime. Me të gjitha detyrime. Por edhe duke lexuar. Gjithmonë më ka tërhequr, kur isha e lodhur, se sigurisht edhe lodhesha, lexoja poezi kryesisht, se më dukesh më ngushëlluese, më shplofse. Poezia. Keni ju një poezi të preferuar ose ndonjë varg që e keni të fiksuar dhe të mësuar dhe keni dëshirë që ta improvisoni duke interpretuar këtu? Do ishte shumë kënaqësi si ju shoh shumë pasionante te kjo pjesa e letërsisë. Ka shumë, po unë po them vetëm ato të ndonjë frashërit. Ti Shqipëri, më jep nder. Më jep emrin shqiptar. Zëmrën ti ma gatove, plot me dëshirë dhe me zjarr. Shumë bukur. Meriton të një dëvër trukite në fakt. Shumë e bukur. Ja, më pëlqen, sinqerisht, gjithmonë jam munduar të jem shqiptar. Ka pëlqyer. E ndihem shumë mirë. Po. Ndihem mirë që jam shqiptar, ndihem mirë që i kam shërbyer sa do pak. Nuk them se kam shërbyer, por kam qenë shumë e devotshme. Pavarësisht se mund mos jem vlerësuar ose mund edhe të jem kritikuar, se puna i ka të gjitha, nuk mund të themi kemi qenë të përkryer, ne jemi bërë të mirë me kalimin e kohës, duke u gdhëndur si ai guri që latohet për dalë një skulpturë e bukur. Pa. Edhe ne kështu jemi bërë, edhe unë kështu jam bërë, nuk, por ka pëlqyer zanati. Shumë e bukur. Në këto vite që dhe temi nuk jeni më në shkollë, e ndjeni atë situash mirë njohjen nga brezat e shumë që keni nxjerë si nxënës të dikur shumë? Që është e vërteta po, e ndjej ka raste edhe më vjen keqë, ju kërë ndëkoj ndjes atyre nxënësve të mi, ishë nxënësve të mi, që nuk i njo, sepse më ndonë unë kam dhe mësim kur ata kanë qënë 14 dhe kanë kaluar 18-19 vjeqarë, kanë kaluar 20 vjetë,
edhe 20. E, kur kujtojmë, shumë themë, o, sysh, më fali, themë. Dhe në momentin që bën një veprim ose qeshë nga sytë dhe nga busjeshja, e kujtoj për njerë, themë, po më falë, se në moment nuk e njo, sidomos vajzat. Pasaj se vajzat brishojnë, transformojnë. Po këshu e ndjejmë, njojën e tyre. Ndo shtë në datat saktuara për 7 mars, merë një urime akoma? Marë, marë shumë urime nga ishë në zënësit e mi. Nga ishë në zënës. Sigurisht, mjetet e komunikimi tani janë të shumëta. Po. Marë me WhatsApp-in, me Facebook-un, edhe jam shumë e lumëtur kërë më urojnë. Ose kërë ma qojnë kështë dhe një tuf lule, oh, dhe më si kërë më kanë ardhë për para, bile, shpesheru shkruaj, më ka marë mali për ju, e dini? Edhe thonë vajzat e mija, o masë, mos tale në zënësit me ty që të thua ty, më ka marë mali, po më ka marë mi mami, dhe më është një periude jetës e bukur e imja. Pa marësi se ka halët e veta jeta, nuk kalon asë një erë jeta pa halë, ose pa probleme, pa shqetësime, por është e bukur, edhe me ato është e bukur, bile me ato është shumë e bukur. Ka patur raste gjatë viteve tjetës tuaj në fushën arsimit që dikush ka ndjekur shembullin tuaj, pra durimin që kishte ndajush, base ju fut mësuesis, pse jo të mëson të dhe letërsi dhe gjuën, dhe sot të ishte një mësuesi mirë në këtë sferë. Ka pasur aset të tila, por... Më falë të lutem, se si ishë në zënëse, për shumbu, edhe ne kemi ato idhujtanë si mësues, edhe themi që unë jam për mësues e letërsie, sepse kam patur dikur një mësuese, dëgjojmë shumë të rinë sot që e thonë këtë, në me thënë, dhe aji pasioni që keni trashguar të këbrezat, sa është ndjerë? Ka, ishë në zënësit e mi që bajza, sidomos, që kanë darë mësues e letërsie dhe bile, kur kanë arë kanë bërë praktikën, këna i frashri, po ke shkolla ku kanë baruar vetë, ta dishë zyshe se në prej te kemi dalë si mësuse letërsie. I thë shanë, po jo, mi mësuse, po ju keni dashur letërsinë dhe keni bërë me qefatë, po jo, po që edhe se në jemi mësuar, dhe gjithmonë, qëfar kujtoni ju, gjithmonë kujtoni ku në bëja dhe o pyetjet këshu, dhe ne gjithë ishim gati që në gjoni se qëfar do nga thoshin të përgjigjeshim. Ose të ju ashkuaj në përkomente, kur në cirin ndë një kujtim, ndë një gjë, dhe ju a përmendin. Ma thonë, shpesher ma thonë. Shumë e bukur. E kanë me, do me unë dje respektin e ishë në dëzve të mi. Pa mërësi se kohë ndryshojnë, koha nuk është e mjaftushme dhe për ta se bëhem familjare, kanë problemet e tyre, por e qenë momentin, për 7 mars ose për ditë lindje që të morajnë. Po. E gjenë momentin. Bile edhe kur do njëherë ka dalë në një fotografi që mund të kemë dalë me një për e me mbesa për të moruar. E gjenë momentin. Kështu që më bëhet qefi shumë. Pastaj me kolegut kemi shkuar mirë, po brezat ndryshojnë. Po. E punët janë gjithmonë më të vështira në kuptimin për të përgatitur, për të përkushtuar më shumë. Edhe në base nuk e gjejmë kohën sa duhet për të bashkuar, por e ruajmë njëra tjetër. Ju mungon arsimi, nga gjithë kjo biset që zhvilluam këtë kuptova. Shumë më mungon. Ju mungon shumë. Shumë, sepse arsimi ka këtë të mirë, jo vetëm që të jepë kënajsin e të mësuarit të brezave të rinjë, por të jepë kënajsin dhe të njohurit të shumë njerëzve. Të na imi, për shumë, nuk mendoj që klasat ishin pak më poshtë të 20 në zënës. Mendoj të kalosh kaq vite, mbi 15 vjetë, 16, këna imi, edhe të kesh kaluar kaq shumë breza. Të jetë mundësin të njohësh njerës, të njohësh karakteret, thash, të latosh veten. Pa, pa, e drejtë. Që që është, unë jam dirë shumë mirë, në arsim. Thash, unë nuk ka qënë dëshira ime. Që në mësu se letërsie për më tepër. Por pasa ju përkushtova. Si duket, mundet këtë që një fshevra i deli për që në mësu se. Pa tjetër, me sa duket, pa. Zënja Lumëturi, një mesaj të vyrë të çmuar dhe të bukur për të gjithë të rinë si fillim, për vijuar më pas me mësuesit. Cili do t'ishtë nga një mësuese kaq e dashur, e dashuruar, e apasionuar, me fjallën, me dashurin, me humanitetin, me gjithë shka? Më do të thosh janë zënësve dhe atyre që vinë, ashtu si që kam të dhe fëmive të mi, shkolla është pjesa më e bukur e jetës. Dhe si e tilë, për kushtoj unë i për të bërë
më të mirë, më të zot, dhe më të aftë për atë që ka do doni të bëni në jetë. Është pjesa vërtet shumë, shumë e bukur. Pjesa që do t'ju mungoj dhe do t'a kujtoni vazhdimisht. Për kolegët, ju uroj suksese, ku do që janë, qofshin të përkushtuara, ashtu si që kanë qënë deri më sot. Faleminderit të gjithëve për respektin dhe për mirënjohjen që kanë ndaj meje. Faleminderit dhe ju zonjë. Ishte shumë kënaqësi, zonja Lumturi. Shumë kënaqësi që zhvilluan këtë bisedë. Kënaqësia edhe ime njëkohësisht. U kënaqa shumë. Faleminderit. U ndjeva shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, si pa e kuptuar, ne mbritëm në fund të minutave të emisioni i dyra, ishim me zonjën Lumturi Durmishi Idollaku, arsimtare e ndërvite në qytetin e Durrësit, shumë e nderuar dhe respektuar, sigurisht duke i dhënë dije dhe mësim shumë brezave që kanë dalë nga dyert e shkollave, të gjimnazeve kryesisht dhe atyre të vjeçare, dhe ishte vërtet kënaqësi që ndam edhe me ju këto minuta duke mësuar më shumë mbi profilin e kësaj mësuese, kaq të mirë, kaq të dashur dhe jo vetëm mendje ndritur, por edhe shpirt bukur. Faleminderit edhe një herë zonja Lumturi. Ndajemi këtu të nderuar të rishikues, të takohemi në dy raunde të ardhshme. Faleminderit që na ndoqët.